krimi sot nuk ka frik të marë peng, se në fakt peng e mori që prej ditës që e mështetin kandidim, Van Gjush Dakon, kryetarin e krye korruptuar të bashkisë Durrësit, ta marë peng për orë tëra, e ta detyroj të grisë një vendim të më pashëm korruptiv për të firmosur një tjetër vendim edhe më korruptiv. Këtu në Durrës, krimi dhe bandat e krimit janë bërë njëshme pushtetin. Ato terrorizojnë qytetarët. Ato vendosin se kush mund bëj aktivitetin ekonomik dhe në cilin sektor. Ata vrasin e presin, jo vetëm përmes tyre për të larë hesapet, por kudo ku shohin se ka diçka për të marrë e për të zhvatur. E bëjnë këtë pa frikë, madje në vëzhgimin e shpeshherë me mbështetjen e pushtetit, vendor dhe qendror. Këtu në Durrës, nga porti, në drejtorinë e përgjithshme të policisë, vijnë dhe denoncimet më të mëdha për bashkëpunimin e njerëzve të krimit të veshur në uniformën e policisë, uniformë që e kanë ndyrë, siç kanë ndyrë duart e tyre në pazaret e drogës, siç kanë ndyrë duart e tyre në pazaret e shitblerjeve korruptive pasurive të shqiptarëve, në Bregdet, në qytet, në gjithë lagjet e kudo tjetër. Këtu në Durrës është një nga nyjet më të rrezikshme kriminale të mafias balkanike dhe europiane, me bekimin e drejt për drejt të Edi Ramës dhe ushtarit i të bindur Van Gjush Dakos.